Shikues e nderuar dal po televizion, ju përshëndes, ju ftoj të ndiqni edicion informativ të lajmeve. Mbi 15.300 shqiptar kanë kërkuar azil në Britaninë e Madhe dhe BE vetëm në vitin 2022, megjithëse numri mbetet më i ulët se përpara pandemisë. Mbi 15.300 shqiptar kanë kërkuar azil në Britaninë e Madhe dhe BE vetëm në vitin 2022, megjithëse numri mbetet më i ulët se përpara pandemisë. Sipas të dhënave të Eurostatit, muaj gusht pati numrin më të madh të kërkesave për azil nga qytetarët shqiptar, 950 brenda Europës. Nga janari deri në fund të njëjtit muaji janë paraqitur 6720 aplikime, me një rritje prej 65% krahasuar me të njëjtën periudhë të një viti më parë. Megjithatë, të dhëna paraprake për muajin shtator të siguruara nga Eurostat tregojnë se numri kërkesave për azil është rritur ndjeshëm, edhe pa depozituar të dhënat e tyre nga të gjitha shtetet. Rreth 1400 aplikime u depozituan në shtator, një shifër që ka të ngjarë të rritet pasi të llogaritën të gjitha raportet. Gjatë 6 muajve të parë të vitit 2022, rreth 7262 shqiptar kërkuan azil në Britaninë e Madhe, shumë larg shifrave të reklamuara nga mediat britanike, që flisnin për rreth 14000. Megjithatë, shifra reale për pjesën tjetër të vitit ka të ngjarë të rritet ndjeshëm pas valëve të migrimit të muajit të verës dhe përsëri në tetor dhe fillim të nëntorit. Numri aplikimeve në Mbretërinë e Bashkuar ishte 8% më shumë se ata që aplikuan në BE. Në BE, Franca mbetet destinacioni numër 1 i preferuar për azil kërkuesit. Eksodi masiv i shqiptarëve në Evropë është dokumentuar mirë muajt e fundit pasi sekretarja britanike e brendshme Suella Braverman e quajti atë një pushtim dhe media britanike nxitën histori që të gjitha ishin kriminal apo azil kërkues pa justifikimin e duhur. Veshja e njohur shqiptare Xhubleta është regjistruar së fundmi në UNESCO. Lajmin e ka bërë të ditur ministri i Kulturës Elva Margariti. Veshja e njohur shqiptare Xhubleta është regjistruar në UNESCO. Lajmin e ka bërë të ditur ministria e Kulturës Elva Margariti, e cila ka cilësuar si një lajm të jashtëzakonshëm për trashëgiminë tonë kulturore. Një lajm i jashtëzakonshëm për trashëgiminë tonë kulturore si dhuratë në 110 vjetorin e pavarësisë. Pasi pune të gjatë për përkushtim të një grupi të madh bashkëpunëtorësh, dosja e dijebërjes artizanale të Xhubletës u pranua në listën e trashëgimisë kulturore jo materiale në mbrojtjen e UNESCO-s. Xhubleta shqiptare, lash 4.000 vjet tashmë është pasuri e gjithë njerëzimit, shkruan ministrja Margariti. Xhubleta është një veshje tipike grave në Shqipërinë veriore, në Malsinë e Madhe, Rugov, duke gjendë trevat shqiptare në Malin e Zi. Xhubleta është me preardhje të lashtë, paraqet ngjashmëri me veshjen e disa figurinave neolitike të gjetura në Bosnjë, por edhe në viset të tjera të Mesdheut që i përkasin mi vjeçarit të dytë, para Eriston dhe lidhen me qytetërimet e vjetra mesdhetare. Të martën më 6 dhjetor do të mbledhet në Tiranë samiti i BE-s dhe Ballkanit Perëndimor. Qeveria ka vendosur që në kuadër të samitit ndërkombëtar, data 6 dhjetor të jetë ditë pushimi zyrtar vetëm për kryeqytetin. E martja do të jetë pushim për administratën dhe shkollat. Samiti do të mbledhet për të diskutuar çështje ndërkombëtare dhe rajonale, ku në fokus pritet të jetë dhe zgjerimi i BE-s në Ballkanin Perëndimor. Kujtojmë se po në të njëjtën ditë Partia Demokratike ka thirrur protest. Kreu i Partisë Demokratike tha se protesta do të bëhet për të mirëpritur liderët europian dhe për të treguar gjurmët e regjimit që qeverisë këtë vend. Një vend i vështirë për të bërë biznes, kështu konsiderohet Shqipëria në raportin e fundit të Departamentit Amerikan të Shtetit për Klimën e Investimeve 2022. Investitorët e huaj përmendin korrupsionin endemik, përfshirë në gjyqësorë dhe prokurorimet publike, konkurencën e pandershme, ekonominë informale, ndryshimet e shpeshta të legjislacionit fiskal dhe zbatimin e dobët të kontratave si sfida të vazhdueshme për investimet dhe biznesin në Shqipëri. Raportimet për korrupsion në prokurorimet qeveritare janë të zakonshme. Sipas raportit, përdorimi i vazhdueshëm i kontratave të partneritetit publik-privat ka reduktuar mundësitë për konkurrencë, përfshirë nga investitorët e huaj në infrastrukturë dhe sektorë të tjerë. Shqipëria është një vend me të ardhurat të larta mesatare me një produkt të brendshëm bruto prej 16.77 miliard dollarësh dhe një popullsi prej rreth 2.9 milion banor. Rreth 11.000 çifte kanë bërë kërkesë në gjykatat të vendit për t'i dhënë fund martesës gjatë vitit të kaluar. Kjo është dhe shifra më e lartë rekorde regjistruar ndonjëherë në Shqipëri.
Që të vitit 2021, numri padive për zgjidhje martese shënoi një rritje me 16% në krahasim me 2020-ën, vit i cili pati ulje të numrit të kërkesave për ndarje për shkak të izolimit nga pandemia. Ndërsa krahasuar me 5 vite më pas, rritja e kërkesave për zgjidhje të martesës është rritur me afro 35.6%. Sipas raportit të Ministrisë së Drejtësisë, numri padive për zgjidhje të martesës së regjistruar nga gjykatat ka ardhur në rritje nga viti në vit. Gjatë vitit të kaluar, numri më të madh të kërkesave për ndarje pati Tirana, mbi 2800 të tilla, më pas rendite Durrësi me mbi 1000, dhe në vendin e tretë renditet Elbasani me 971 çështje për zgjidhje martese. Këto janë bashkitë që njëherë është kanë dhe numri më të lartë të popullsisë në vend. Florenti është punëtori vetëm i fshatit Kardikaq në Finiq. Ai ndihmon banorët e moshuar të fshatit për t'ia dalë të mirëmbajnë kopshtet, të vjelin ullinjtë apo të bëjnë sistemime ndërtimore të vogla. E bë këtë punë prej 20 vitesh duke udhëtuar nga Delvina, herë me makinë dhe herë me këmbë në një rrugë të amortizuar ku rrallëshe mjete. Florenti është punëtori vetëm i fshatit Kardikaq në Finiq. Ai ndihmon banorët e moshuar të fshatit për t'ia dalë të mirëmbajnë kopshtet, të vjelin ullinjtë apo të bëjnë sistemime ndërtimore të vogla. E bën këtë punë prej 20 vitesh duke udhëtuar nga Delvina, herë me makinë dhe herë me këmbë në një rrugë të amortizuar ku rrallëshe mjete. Vite më parë kanë qenë disa punëtorë që ndihmonin zonën, por gjithë të tjerët janë larguar jashtë vendit ose në qytete të mëdha. Në fshatin Kardikaq, një zonë e thellë e bashkisë së Finiqit, buz rrugës së vjetër për drejt Delvinës, tani jeton jo më shumë se 10 familje të moshuarish. Shpesh atyre ju mungojnë produkte bazike si ushqimet, kafeja, detergjentët e të tjerë, pasi udhëtimi i drejt Delvinës kërkon mjete, por ajo që mungon më shumë në fshat është kontakti me njerëzit. Në zonën e fshatrave që qëndrojnë në rrjen e malit të Sopotit, zjarri ka shkatruar disa herë mira rrymë pemë dhe ullinjtë, të cilët banorët po përpiqen t'i zvendësojnë me shpenzimet e tyre. Rrjeti i shpërndarjes së energjisë është i amortizuar, ndërsa edhe uji i burimeve të rralla të zonës nuk është më i pishëm pasi hyn në tubacione. Brenda fshatrave të veshur me bukuri të rralla të Finiqit, tani jeta rrjedhë trisht dhe pasi shpres për rrjetëzimin. Kur erëm fillimisht këtu kishte lëvizje, kishte ambient, kishte banor, pun, kishte, tani sa vjenu degradu. Po që janë s'ka, kur ka, kur s'ka. Shvecim. Të vetë në dërvit dhe kërkosh njëri nuk gjithë të vetë mbledi një kokë rulli. To drita janë të 57. Të uj kemi, pra, po tu bon janë antigenike. Jemi në këto momente me zhvillimet më të fundit nga rajoni dhe bota. Me nderimet më të larta shtetërore dhe ushtarake, presidenti Stevo Pendarovski priti presidentin Republikës Federale të Gjermanisë Frank-Walter Steinmeier, i cili po qëndron për vizitë zyrtare në Maqedoninë e Veriut. Dy presidentë në takim sy më sy kanë biseduar për raporte bilaterale për luftën në Ukrainë dhe krizën ekonomike. Presidenti Stevo Pendarovski deklaroi se nga homologu i gjerman ka marrë mbështetje edhe për rrugëtimin e vendit të tij në BE. Kjo vizitë ka vlerat e saj sepse po ndodh në një kohë kur po ballafaqohemi me një luftë hapsirën europiane. Në këtë periudhë sensitive kemi nevojë të patjetërsueshme nga aleatët e mëdhenj, një ndër to është Gjermania. Biseduam edhe për integrimin në BE që është dhe qëllimi ynë kyç. Në këtë drejtim morëm mbështetje të pakontestueshme nga Gjermania. Në aspektin ekonomik Gjermania mbetet një nga aleatët tanë të mëdhenj, ka thënë Pendarovski. Një raketë ruse që urozua nga mbrojtja ajrore e Ukrainës ra në një fshat në veri të Moldavisë, sipas raporteve të qeverisë. Ministria e Brendshme e vendit tha se raketa ra në Naslavetska, afër kufirit me Ukrainën. Deri më tani nuk ka viktima të raportuara, por vetëm dëme në materiale dhe në banesa, kryesisht ka shtuar ministria. Por qytetarët janë panikosur se lufta e Rusisë mund të zgjerohet përtej Ukrainës. 3 javë më parë Moldavia tha se raketat ruse që synonin në Ukrainën kishin kaluar hapësirën e saj ajrore dhe thirri të dërguarin e Moskës për të kërkuar një shpjegim. Më herët, në incident me dy viktima u shënuar në Poloni, ku një raketë ra në një fshat në kufi me Ukrainën. Ashtu si Ukraina, Moldavia nuk është pjesë e aleancës ushtarake të BE-s apo NATO-s.
Stoku i kokave bërthamore të Kinës ka atë i kaluar 400, duhet në raportin e Pentagonit, ndërko Pekini për fokusohet në përshpejtimin e zjerimit të armëve bërthamore duke kërkuar të sfidoj Shëban si super fuqin më të madhe në botë. Në vitin 2020, Shëbaja vlerësoj se Kina kishte 200 koka bërthamore dhe pritej që rezervat të dyfishoheshin brenda një dekade, por Kina i dyfishoi vetëm në 2 vjet, ndërsa deri në vitin 2035 pritet që Pekini të ketë rreth 1500 koka bërthamore, nëse vazhdojnë të zgjerojnë rezervat e tyre me ritmin aktual. Vendi më i populluar në botë po përdor ushtrinë e tij në rritje si një nga mjetet e tij për të krijuar një sistem ndërkombëtar që favorizon pikpamjen e tij botërore, duke paraqitur sfide më të rëndësishme dhe sistematike për sigurinë kombëtare të SBA-s sipas raportit dhe aftësinë më të madhe bërthamore. Investimi i Pekinit në treshen e tij bërthamore, opsionet e lëshimit bërthamor me bazë deti, toka dhe ajri është shkak për shqetësim në Washington. Kina gjithashtu kreu 135 teste të raketave balistike në vitin 2021, që është më shumë se pjesa tjetër e botës së bashku. Kina ka një ushtri të përhershme prej afro 1 milion ushtarësh, marinën më të madhe në botë për nga numri i anijeve dhe forcën e tretë ajrore më të madhe në botë, kjo sipas këtij raporti. Kemi mbërritur në fund të këtij edicioni informativ lajmësh. Unë ju falenderoj për kohën dhe vëmendjen tuaj. Bashkëdami këtu, mirupafshim.